Korçavion të përballet me mungesën e fuqisë punëtore në disa sektor. Kjo situat vjen për shkak të endekut të madh të krijuar mes arsimimit dhe nevojave që ka realisht tregu i punës, duke vënë në vështirësi edhe biznesin lokal. Mungesa të theksuara ka kryesisht në hoteleri turizëm, duke qenë se ky është një sektor i zhvilluar së tepërmi vitet e fundit në qarkun Juglindor. Për këtë arsye, institucionet shtetërore po kërkojnë vazhdimisht që të rinjt i drejtohen arsimit profesional. Përveç investimeve në struktura të turizmit, si që janë hotelet, restorantet, është shumë e rëndësishme edhe investimet njerëzore, në kapacitetet njerëzore. Pikërisht, ky është momenti kur të gjitha bizneset e Korçës besoj e kanë gjetur si vështirësi dhe besoj po është gjejë zgjidhje gjithmonë më shumë duke u drejtuar drejt arsimit profesional. Shkolla e Subgjata është avantgard në këtë pikë, nxjerr nxënës të trajnuar, të cilët shumë konkurrojnë në tregun e punës, jo vetëm të Korçës, po edhe më gjerë në gjithë Shqipërinë. Për këtë arsye, është momenti kur të gjithë bizneset turistike duhet të kthejnë sytë nga shkollat profesionale për të krijuar sa më shumë për të thithur punorës kualitativ, për të ulur kostat e tyre të operimit, si dhe për të rritur cilësinë e shërbimit, që në fund të fundit është ajo që bën diferencën në turizëm. Interesi i shkollave profesionale është rritur jashtë mase, që do të thotë të rinjt sot po kuptojnë fare mirë që shkolla profesionale për një pjesë të mirë të tyre është një zgjidhje shumë e mirë. Vërtet për shumë të tjerë mund të jetë arsimi i përgjithshëm dhe vazhdim i studimeve të larta, por për shumë të tjerë duhet që të kthehen në shkolla profesionale. Është një mundësi shumë e mirë, e prekshme dhe afat shkurtër. Mungesën e fuqisë punëtore e ndjejnë edhe fasonerit që operojnë në qarkun e Korçës. Fuqia punëtore e lepër të dëshiruar për arsye se shumica e punëtore dalin pension. Dalin pension bete vendet bosh. Rinja nuk preferon këto ndërmarit industriale. Të rinjve e bithirje të shtrojnë punës, jo t'i gëzojnë provizore një muaj për dy muaj, po t'i shtrojnë ndërmarive që janë me perspektive. Më mirë një shkollë profesionale se një shkollë të lartë. Se në shkollë të lartë vete edhe me një gjasht e me shkollën. Pas angelesh se si jaftë, kurse në këto profesionalet merë një zanatën banë, ne kemi edhe në ndërtim hidraulikë, elektricistë, bondatorë, që mbaj shpit me bukë. Për këtë arsye, shkolla e mesme profesionale teknike ekonomike i Sufgjata ka zhvilluar një takim me bizneset që operojnë në Korçë, me qëllim rritjen e bashkëpunimit mes tyre. Gjatë diskutimeve të ndryshme nga partnerët, u pa që kishte përparime në këtë bashkëpunim, do me thënë këto biznese njohin shkollën, si këto dhe bizneset e tjera, afrohen, janë ato që afrohen pranë shkollës për të kërkuar punonjës të kualifikuar, por gjithashtu ka edhe problematikat të ndryshme në lidhje me një përfaqësues të biznesit në rolin e mentorit për të parë curinë e nxënësve dhe për të bërë vlerësimin e nxënësve, në lidhje me praktikat gjatë ditëve të pushimit të verës të nxënësve, pra këto problematika që ne shpresojmë të zgjidhim në të ardhmen. Gjatë këtij takimi ka patur diskutime mbi rregulloren e praktikave në biznes, përshtatjen e kurrikulës me nevojat e biznesit, si dhe hartimin e programit të praktikave në biznes. Të gjitha këto do të bëjnë të mundur formimin e nxënësve të aftë për tregun e punës.